Qeveria ti bëj punën ndryshe, jo si deri tani. Që flasin për demokraci dhe demokraci nuk ka. Ky është vetëm njëri prej qytetarëve të intervistuar nga emisioni Tempora, i cili kërkon që të ndryshojë shumë çka në Shqipëri. E konkretisht, qytetarët kërkojnë më shumë punësim, rritje të ekonomisë, mirëqenies, rritjen e pagave dhe pensioneve, infrastrukturë arsimore, si dhe infrastrukturë rrugore. Shqipëria ka nevojë për kujdesje për shqiptarët në gjitha aspektet. Punësim, shëndetësi, për kujdesje sociale, punësim, se jo, gjitha gjërat. Duam lekun, duam gjendin që është shumë fukarallok Shqipëria. Por pensionistëve t'i ngrihet lekët, se nuk i dalin. Ne do të donim që udhëheqja kushdo qoftë që është në krye të bëjnë ndryshim në çdo anë. Pra në kuptimin e çdo, në rritjen e mirëqenies, në rritjen e kërkesave që kemi ne aty ku jemi. Berisi e rrëdhën të rrëdhë partë, pesim riparimin e rrugëve aty ku jemi. Po, jemi pa punë, pa punësi me qira jemi, tërmeti në zujnë, në shkatoj shdoj gjithë dhe ne me po ashtu në vënd kemi ngellur. Fëmija ngelli pa shkollë, për arsye ekonomike se s'kemi jemi shumë keqë. Rritë pensionesh, që du me ne gjithë tjetën, rritë pensionesh. Rritë pensionesh, bashkë me grunë pension jam, aje merë 70.000 lekë, u marë 230, me 300.000 lekë, që së bëjmë dotë, që shtymë dotë. Një qeveri si e denjë, e drejtë, du të ndikonte në një nga plagët më të mëdha të shoqërisë shqiptare, emigracionin. Të mendoj më shumë për stresën e varfër, kemi punësim, mos ikim jashtë shtetit, se gjithë shqiptarët, gjithë rinia, kuptohet që punon jashtë. Rrogat janë shumë të ulta, jemi shumë larkë Evropës dhe duhet shkojmë në Evropë, nuk shkojmë shumë në Evropë. Sa i ka fajnë në Evropa, fajnë kemi vetë. Qytetarët nuk ngrojnë të thonë se janë mësuar me premtime të pambajtura, ndaj politikanëve që ju kërkojnë votën, ju këshillojnë, t'i dëgjojnë më shumë dhe të mbajnë fjalën e dhënë. Në kjo qeveri si e re, ne kërkojmë që të reflektoj në respektimin e kërkesave që i bëjmë ne si individ, sepse zyrtarët që marrin vota kudo që vinë, janë vetëm për të marrë vota dhe nuk janë për të marru punët që në ekzistojnë në hallet që kemi. Kërkojmë politikanë të rinj, kemë qasje evropiane, jo si këta. Këta kanë qasje në moston të taka shumë të diktaturës, të shtetit në pashu. E një shpresë për një qeverisë më të mirë pas 25 Besoj shqiptarët i mba këtu në Shqipëri, ato që kanë gjenë, drita në fund tunelit.